Tota, vlla. A mbaron ky trafik? Eci me lajka njerëz. Po, po, ku kalon to rrugën a vlla. Po, po, qa bëhet a vlla. Po, ha. Eci me lajka. Po, po. E, qa bëhet? Kështu valla. Tani e çuna do eci me mira kilometra. Do eci me kilometra të tërë. Sot do bëhem 5 metra. Bëni like të tërë sa më shumë. E fillojmë që këtu. Pritur pastroj çik. Ky është plazhi i Santos, o çuna. Turista këtu nuk ka fare. Eci me like e shpërndani live-in. Ja, ky është qyteti i Santos çuna në Brazil. Afër San Paulo. Jemi në eksplorime. Ky po fle gjumë këtu, do eci me kilometra. Do arrim te kodra aty, te kodra e madhe. Turisti vetëm këtu e çuna dhe goca. Them se mund të jem unë vlla. Këtu nuk ka kënd turisti, vetëm unë mund të jem i huaj. Për ju që s'e dini. Në këtu në Brazil e çuna nuk ka turista shumë. Jam vetëm unë turist, turista senjora, no. Si turista, no. Ma chi signora c'è turista straniero? Arrivano, vabbè, domando sta chica. Scusa, scusa una pregunta, speak Spanish? English? English. Yes. I am TikToker. I want to ask you some question. Fine. You are from here? Yes. It's problem for you where you can say hello. Hi. Why don't have tourists this place? Have tourists here. There is a lot of tourists here. I don't see nobody, only me. She saw today. She saw a lot of tourists here today. Yes. Yes? Yeah. They're Spanish. Because I travel around America Latina. Nice. I was Colombia, Ecuador, Mexico. Yeah, but Brazil is better. Yes, I love Brazil, The but best. problem where is the tourist? I don't see many tourists here. Why? Well- Why? Why the word tourists? Yeah. Because I travel. I was in, Vai ser cancelada agora. because can you say hello here? She's a basketball player. She's professional. Football, football. Basketball. She's a Basketball. Professional basketball. When I was young, I played too, but I don't have. I was when it was my time. When was my time was very difficult when I live in my country. Where are you from? From Albania. Do you know Albania? Nice, I do, yes. You know Albania? Of No. course. Where is Albania? Far away from here. In another continent. But, Nós somos da Rússia. but you are professionist? No. Yes, she's No. No. You say yes, she say no. Because she's humble. She's too Blonde. humble. She's blonde. She's lying. But it's good you speak very good English. Thank you. Bolsonaro, Bolsonaro number one. Say me now. Não. Bolsonaro é o caralho. No. Che nome serra TikTok? Bolsonaro é o caralho. Bolsonaro é o caralho. Cos'è Bolsonaro? È una squadra. Bolsonaro. Diz assim. Say it like that. Bolsonaro não. Bolsonaro no. Bolsonaro não. Aqui não. Aqui não. Yeah, he's like Trump. But what is basket here? No, he's like the former president. Bolsonaro is our former president. He's like Trump. Ah, He is Trump. I understand you. He got arrested. He got arrested. Ah, because say me somebody sorry. I'm an influencer, very famous. We need to go now. Okay, thank you. Goodbye. For president, say for president. No. Somebody say. Bolsonaro for president. No. But Pele is from No. here. Pele Yes. Yes. here From here. play in the Neymar Yes. with Santos. Yes. Ah, good. Thank you very much. Neymar também. We love Neymar. We don't like Neymar. We love Neymar. No, we Neymar don't like is Neymar. good. Oh, Neymar is no, awful. no, You no, know no, who I no, know? no, no, no. Ronaldinho. He's Good. good. Number one absolute. He is number one. Oh, is Neymar. So sa i gjatë që nga kjo vlla. O Shuna, Bye, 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 you are bye. very for basket. Long, but me Yes. must long. 198. Thank you very much. You're welcome. You are positive people. Thank, Thank you. But tell me about something here. When I can look some nice here. Where? Quer ver alguma coisa legal? Po, Kurva! Gjithë kodra! Tash bërë dhe. Nuk merrem mu me këto muhabete vlla. Po jo vlla se s'merrem mu me këto muhabete ça. Nuk merrem unë me këto muhabete o vlla. Po ika vlla unë ja. Po qa më ngatron mua vlla, s'jam unë për këto, unë jam traveler o vlla. Unë jam traveler. o. Tani o çuna. Sot jemi në intervista. O çuna, sot do jemi pozitiv se kur Loni Gjermani Auto nuk merremi me negativa. Vetëm pozitivat e live jo çuna. Faleminderit gjithë pozitivave dhe na fali që kemi fut njerëz problematik, kemi bërë ca gabime, po të jemi më të fortë se kur, Arben Bixha, Albano. Ecim çuna, tani kemi, do vizitojmë Brazilin, nuk ikim nga Brazili dhe nga një muaj. Ndryshim skeme, mendje, nuk ikim më andej, do rim Brazil. O vlla, nuk të los do të bëj me ty vlla se kam halle tjera vlla. Të lutem lëre rahat. Tani o çuna. O vlla, nuk futem unë tani. Jem bëjmë qik like çuna, më ndihmoni mua me like. O çuna. Do ikim te plazhet më të bukur tani, vetëm eci pak me like. Ne do jemi live më pozitiv, si më përpara. Mbaroni enigme këtyre që na sulmojnë njerëzit e vegjël, këta që na shajnë. Tani po u tregoj, këtu jemi në Brazil, në Santo. Rio, shiko sa spektakël, këtu ke qef të rrish o çuna, unë do gjej në shtëpi këtu. Do rinja 10 ditë këtu të bëj plazha vlla. Për budallejt kemi takime nga viti tjetër, tani jemi me pozitivat. Eci me like o njerëz. Vetëm me like ecim. Nuk fus me njerëz negativa, nuk du probleme. Si e thon italianët, o çuna, a jam i mirë në anglisht a vlla? A ju pëlqen anglisht e lungos kush di anglisht? Nuk qaj me njeri, nuk merri me me llafe. Jo ky tha kështu, jo ky bëri ashtu. Do flitet vetëm për udhëtimet e ne vlla. Bisha tre stata. Tu jemi në Lungomaren e Santos. Tu lozet basketball. Tani më thoni ju ku doni të vete nga plazhi, doni të vete nga plazhi apo tiki, doni detit vete ja nga deti. Apo do iki të ato pallatet atje. Hajde çuna. Do seleksionojmë të tërë, nuk do ketë me njerëz negativ. Sot do të tregojmë qytetin, ecim tërë me like. Të vete një nga deti, doni nga deti. Ku doni vete unë, ku të doni? Deti. E po mi, po ikim nga deti. I vetmi turist të Santos, po po marrë dhe qik diell, shko dielli dha. Spektakël dielli Brazili, una. E, basketball këtu e dha. Ta provoj dhe unë njëherë e dha. Ta bëj dhe unë si filma e dha. Shife pak e dha, basketball. gjuj dhe unë njerë topin. Sorry, can, hello. Can I, one? No? Oh, ky nuk dashka, ky nuk dashka çuna. Okej, gracias. Ky që nga problematik vlla, nuk ka problem, do gjejmë tjetër çuna. Nuk dashka çuna. Nuk dashka ky vlla. Na doli një racista çuna, po s'ka gjë. Gjëra që ndodhin. O si që nga sot tu maj nene. Negativat. Prisë të heqim tërë këta plerat. Prisë të shoqja këtë Luljanin. Të tërë llumrat do zhduken nga live jon, të tërë do zhduken. Të rinë aty të ndjekin. Ue, sa spektakël këtu, vlla, s'dua t'iki me që këtu, vlla. Eci me like, o çuna! O Alex, thash, jo, e ke gabim, dhe thash gabim unë, Alex. Jo nuk bëj me blok. Unë do he që ata kalamajt 15 vjeç që nuk din të bëjnë 2 lek muhabet vlla. Do rrin vetëm pozitivat këtu o ti Alex, do rrin vetëm pozitiva, nuk ka më live negativ te ne. Këta llumrat, këta që s'din të lidhin dy muhabete, do më thënë do hiqen, do çohen tërë te plenat. Vetëm njerëz pozitivat e live im. Të tërë një nga një do silencohen. Tu jemi Santos, o çuna, Brazil. Ja, ky është qyteti Santos. Do t'u hiqet fjala ignorantëve, bravo. Ignorantët ikin andej ku gjejnë veten. Jo, a ke, s'ka gjë se janë vetë, ma i heq vetë me sekonda, vlla. Tani o çuna, tani është ditë jemi 400 veta, ju po të doni, ju bëni ca like e shpejt e shpejt, a çojmë ja 200 mijë se du me kap 1 milion sot. Avash, avash deri në darket. Tu është ora 8 e mëngjesit. Do takojmë dhe braziliane, do dalim dhe në qytet. Do ikim atje në qendër, ku është qendra e madhe. Ecim pak me like, o çuna, ecim. Shpërndajeni live sa më shumë. Si sa bukur, o çuna, ku kjo është parajsa mbi tokë. O zoti i madh, tu është parajsa, o çuna, parajsa, vlla. A ka plazhe në Shqipëri të lira kështu, vlla? Shikoni pak, o çuna, këtu ka koktel, mund të vëm dhe muzikë shqiptare. Këtu është ora 8 e mi, hola! Do dhe muzikë shqiptare, o, do pim dhe i koktel. Come sta? Chi c'è qui? O çuna, të ve një muzikë shqiptare unë? Serena Sula na ka ardhë tu, Allah e përshëndesim. O çuna, eci me live! Ne jemi pozitiva! Si fa, sono TikTok, amico. Sono TikTok, no problem se io Pablo, no. Ma chi fa cocktail? Però musica, puoi mettere musica. Tieni musica che io metto una canzone, tengo mucha gente. Puoi mettere una canzone per me? Ah, che una... Se vuoi, se no no problem. Faccio un giro io poi passo qui, ok? Tá bom, ok, Faccio ok. un grazie, Tá bom, tá bom. grazie. O çuna! Jemi në Santos të Brazil. Ta që nga tërina qinjëlla. O çuna jajt Santos, eci me lajka. Prit bllokoj në një këtu valla se po na shajnë këtu erdhën. O Serena si jeti, ja çuna. Shikoj një kështjella atje valla, do vemi atje fare, shikoj. Këtu nuk mbarohen vendet e bukur. Tani dua të di nga juve. Ke krah do vizitoj, mo çuna. Ke krah doni, vendosni ju, djathas apo majtas. Yllin qa vendi je në Brazil, në Rio de Janeiro, po në Santos. Mos blloko asnjë me remun. O çuna, o Serena, pa hajde futu dritare, vlla. O çuna, ku tiki djathas këtej? Apo këtej? Hello, tourist? Tourist or from here? You are Brazilian? Where are you from? Where are you from? Me Albania. Eu tô sem aparelho que não pode andar com o aparelho na praia. Não se pode na praia? Então, aí eu não posso vir na Io praia. turista, where are you from? Oi? De donde eres? Entendi. Habla español, de donde io? Italia, Albania. Ah, Itália. Tu? Brasil. Ah, brasileiro, gracias. Brasileiro. Cosa c'è de bello aqui, ti s'kupton, grazie, ciao, ti... O çuna, të ikim këtej apo këtej, ku doni vlla? Djathas, apo majtas? Unë po iki këtej e çuna, këtej. Majtas pra, djathas do vemi nesër. Ecim tërë me like e çuna. Shiqa plazhi e çuna spektakolar. Shif spektak tu të rritet jeta o vlla, të rritet jeta. Super plazh, nuk kam parë plazh si ky ndonjëherë deri më sot në këto vende që kam lëvizur, shka. Tani unë do kaloj nga palmat apo doni të kaloj këtu te plazhi e vlla? Ti të kaloj nga palmat ande apo këtu e vlla? O Serena, po hajde futu me, hajde futu pak. Slavina Serena vlla. S'po e gjej me këtu. Pa shkruaj me, ai aty. Unë po i nga palmat e çuna se këtu nuk ka gjë me tregu. Te palmat është më bukur. Shikoni andej dhe unë kaloj në hije. Plazhi se vetëm rërë po shojnë po afro nga plazhi. Eci me like, vetëm pozitiva ke live jonë, o çuna. Ore ik te deti afër. Ore te deti jam unë. Ecim tërë, o çuna. Do kaloj te palmat, o vlla, tregoj dhe qytetin, o vlla. Plazhin e tregova unë. Kthimin do e bëj nga plazhi kur të dali. Ore El Chapo. Do tregoj palmat, o vlla, njerëzit duan palmat. Si New York City e çuna ecim tërë me like. Afro te uji, po qa uji a vlla më... Ore çuna, doni këtej nga palmat apo nga uji, se po më çmendni a vlla. Kisha vajt te kështjella, mire ka ky te kështjella ati a vlla. Nga palmat, bravo, nga palmat se është më mirë, nga uji kur themi. Do dalim këtej nga palmat se është hije andej dhe Ka buza nga palma, ato çuna se është ora 8 e mjezit. S'ka fillu akoma plazhi këtu, është 8 e mjezit. U dogja vlla, u dogja, ko sa mirë më bëri ky Santos. Ecim tërë me like, ecim për 200.000. Tani o çuna, hajde i fusni një me like, vlla, hajde më çoni 200.000 më vlla. Bëni çik like, vlla, s'po bëni fare, vlla, jeni shumë veta. Live më pozitiv sot për sot Shqipëri. Vetëm pozitiva. Na bëni e follow të tërë. Ecim tërë me lëshoni ca zemra te koka. Kush ka te koka nga këto këtu? Nga ato të verdha ta çojmë 200. O çuna. Çojmë ca zemra te koka. Po, Ardit si ajo, çoni ca si kjo. Po, falemderit, çoni tërë nga një kush ka, se një lek bën. O ca dielli vlla, ora 8 u dogja vlla. Të djeg dielli vlla. Ecim të falemderit Mitrovica. Përshëndesim gjithë Shqipet e Kosovës, Maqedoni, Mal Zi. Ecim çuna, çojnë të nga stek, si kjo nga një të koka, kush ka, falemderit. Të tërë nga njerë, çuna, nuk u kushton gjë se sot nuk bëj lojrat, mund të bëj në loj më vonë. Ne do jemi Discovery Life. Life e drejt për drejt, po fillon plazhi. Ky është qyteti e çuna. Ja qyteti, ja shatërvan, o zoti mas përtova hi vlla. Do vete edhe te kështjella. Ja dhe palmat. Ecin të me like, o çuna. Dom Butikue. Eraldi, ore, s'ka lidhje qa ka ndejne, po tregojmë në Brazil. Ecin tërë me like, o çuna. Eci, mo çuna. Çoni tërë të koka nga i zemër. Buzat se diu do t'i gjejmë duke ecur rrugës, ecin tërë me like. Çoni te koka një kështu o çuna. Kush se ka çuar çoni ca te koka. Zemra nga ato luleshtrydhe që janë ato. Mario Çami, faleminderit Mario Çami. Ej, well capo. O çuna, nuk kemi kone të vemi te stadiumi, si bën dot për një ditë tëra, o çuna. Nuk i bën dot.